Drejtoria për Kulturë në komunën e Prizrenit ka ndarë një buxhet prej rreth 51.000 euro për festivalin DokuFest për edicionin e vitit 2025. Por me këtë buxhet të ndarë për mbështetje financiare nuk po pajtohen organizatorët, të cilët thonë se shuma maksimale që komuna do duhej të ndante është rreth 130.000 euro. Përkundër rritjes së buxhetit të përgjithshëm për kulturë, shuma e ndarë për DokuFest është ulur për gati 30% krahasim me vitin e kaluar, duke bërë kështu më pak se 9% buxheti përgjithshëm të festivalit. Çakalli vendimin e komunës e quan të ngotshëm dhe kërkon që të rishqyrtohet. Në vend se DokuFesti dhe komuna e Prizrenit të jenë partner strategjik në zhvillimin e kulturës dhe turizmit në Prizren, DokuFest ende pas 24 vitesh vazhdon të trajtohet jo dinjitetshëm dhe tani shkalohet nga përfituesi kryesor i organizimit të kësaj ngjarje madhore në Kosovë. Lidhur me këtë vendim ka reaguar edhe shoqëria civile në këtë komunë, duke e cilësuar këtë si në vlerësim ndaj festivalit. Si organizatë që angazhohet në fuqizimin e komunitetit dhe promovimin e vlerave kulturore, ne konsiderojmë të papranueshëm këtë trajtim ndaj një festivali që është simbol i identitetit dhe shpirtit të Prizrenit. Çdo euro e investuar në DokuFest kthehet shumë fish në zhvillim të qëndrueshëm kulturor dhe ekonomik. U bëjmë thirrje autoriteteve lokale që të rishqyrtojnë me përgjegjësi dhe urgjencë këtë vendim. ATV gjatë ditës tentoi të marrë përgjigje për këtë vendim edhe nga Drejtoria e Kulturës në këtë komunë, por deri në transmetimin e kësaj kronike nuk ka ndonjë përgjigje. DokuFest është një festival ndërkombëtar i dokumentarëve dhe filmave të shkurtë që mbahet në qytetin e Prizrenit çdo vit në fillim të gushtit. Këtë vit është edicioni 24 me radhë.